Mirëdita. Për Partinë Demokratike, procesi elektoral është procesi themelor i një shoqërie të lirë dhe i njerëzve të lirë. Pra, është procesi më serioz. Në këtë kontekst, jam këtu së pari për të shprehur mirënjohje, falënderim të madh për të gjithë ata komisionerë, për të gjithë ata vëzhgues, numërues që e gdhinë gjatë natës duke numëruar votat e qytetarëve. Së dyti, ju bëj thirrje të gjithë strukturave të Partisë Demokratike, komisionerëve vëzhguesve, kandidatëve drejtuesve, që të bëjnë gjithçka që të numërohet çdo votë, pa asnjë me përkushtimin më të madh, sepse çdo votë kundër regjimit meriton nderimin më të madh dhe vlerësimin më të madh. Unë sot ose këtë kisha qëllimin kryesor të paraqitjes para jush. Në mënyrë pra dhe njëherë një thirrje për demokratët, demokratët, opozitarët, opozitarët, të tregojmë përkushtimin dhe seriozitetin tonë maksimal në numërimin, vlerësimin e çdo vote të hedhur në kuti dhe të mos kenë asnjë ndikim, asnjë ndikim nga asgjë. Kjo është detyra më e rëndësishme për demokratët sot. Zoti Berisha, votat e numëruara deri më tani tregojnë për një, po themi, thellim të diferencës së socialistëve, të paktën për kutitë e votimit që janë numëruar deri më tani. Tani, tani, Ka Partia Demokratike projeksionet e saj dhe tani, Partia Demokratike tani dhe një herë. Partia Demokratike ju ka thënë shqiptarëve dhe botës se çfarë është procesi elektoral në Shqipëri. Këtu mos të ketë kush asnjë iluzion se ato konkluzione kanë qenë politike. Jo, ato kanë qenë të bazuara dhe të certifikuara tashmë nga forume politike ndërkombëtare. Ndaj dhe le të le të le të durojmë për të përfunduar dhe numërimin e votës së fundit. Atëherë Partia Demokratike do të bëjë të gjithë vlerësimet e saj. Partia Demokratike të gjithë vlerësimin e saj do ta bëjë. Kësaj here, kësaj here, ju që pyesni, e keni shumë të thjeshtë. Mjafton të lexoni kriteret. Po në qoftë se bëhen 760.000 dollar për votë, në qoftë se mbillen dhjetra mijëra hektar kanabis për votë, në qoftë se punësohen dhjetra mijëra punonjës për votë, në qoftë se, siç e patë vetë, dhe më falni se duhet bëj një falënderim të përzemërt gazetarëve për raportimet e shkëlqyera që kanë bërë dhe sakrificat që kanë bërë, në qoftë se ju patë qendrat e votimit të rrethuara nga patronazhistë në të katër anët dhe zyrat ilegale, zyrat ilegale të Partisë Socialiste të ngritura pranë qendrave të votimit. Ju, në qoftë se patë faljen dy net para të rreth 150 milion euro gjoba. të mbi 170.000 qytetarëve, atëherë emrin zgjedhjeve ua vini vetë, po unë nuk jam këtu për këtë sot, se këto i kemi, i kemi thënë ne, unë sot jam për të bërë thirrje qytetarëve të numërojnë çdo votë. Ne të tregojmë përgjegjësi para atyre që kanë votuar duke numëruar çdo votë. Dhe kjo, ky është qëndrimi ynë. Sot. Zoti Berisha, po në votën e fundit, nëse është ky rezultat dhe ju do të shpalleni humbës, duke uh, fituar Partia Socialiste, Urdhëroni edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Asnjeri Para këtij procesi nuk mund të bëjë automatin. Nuk mund të bëjë atë se këto nuk kanë ndodhur. Ju ju jeni dëshmitar që s'mund të hedh sepse këto që thashë unë janë katra prej tyre janë me vendime zyrtare qeverie, pra publike, nuk janë private. Apo s'është Ka kritere për zgjedhjet janë shkelur në mënyrën më më të pamëshirë. Përveç tjerash, Xhabaftat, Pojat, Suel Çela e të tjerë të cilët nuk ka asgjë këtu të fshehtë. Pra, në këto kushte, Nuk ka njeri që mund të vërë në dyshim këto që themi ne, por unë sot jam këtu për të kërkuar nga strukturat e Partisë Demokratike, pavarësisht nga çdo gjë, duhet është në detyrimin tonë të numërojmë çdo votë. Zoti Berisha, po paralajmëroni në fakt mosnjohjen e rezultatit me gjithë këto pretendime, akuza që ngrini në adresë të palës kundërshtare? Urdhëroni? Po paralajmëroni mosnjohjen e rezultatit të këtyre zgjedhjeve nisur nga të gjitha Unë po paralajmëroj këtë? Po si, si po e paralajmëroj unë këtë? Po në qoftë se kryeministri firmos dhuratën kryeministrore 100 euro për votë, nuk është përgjegjësi e opozitës kjo. Në qoftë se kryeministri firmos mbjelljen e dhjetra mijëra hektarëve kanabis për votë, kjo s'është përgjegjësi e opozitës. Në qoftë se kryeministri firmos faljen e 150 milion gjobave dy ditë para zgjedhjeve, kjo nuk është përgjegjësi e opozitës. Cila është, thoni ju këtu, përgjegjësia e opozitës? Çfarë mendoni ju se mundet opozita Të jetë symbyll ndaj këtyre, e pamundur, asnjeri, asnjeri i qytetëruar, asnjeri i qytetëruar, nuk mund të mbyllë sytë para këtyre. Por, këto, këto që janë të do, njohura, se nuk janë të panjohura, asnjë nga këto, këto, pavarësisht, çdo votë duhet numërohet. Ky është qëndrimi ynë. Këto qëndrime dhe akuza që ju po bëni sot, ngjasojnë shumë me qëndrimet dhe akuzat që ka bërë Lulzim Basha në 2017 dhe 2021. Por nga ana tjetër, në statutin e Partisë Demokratike kur ju Tani tani, edhe një herë, edhe një herë. Vetëm ta përfundoj. Po. Ka një klauzolë që thotë, pavarësisht çfarëdo lloj pretendimi dhe akuzash që ngrihen mbi procesin, dorëheqja e kryetarit të partisë është e parevokueshme. Do e zbatoni këtë? Tani edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Nuk janë dhënë kurrë 138 licenca për dhjetra mijëra hektar kanabis. Nuk janë nuk janë dhënë kurrë 100 euro për votë publikisht. Nuk duhet që të na pengojnë mjergulla të shohim drurët. Nuk ka ndodhur kurrë, nuk ka ndodhur kurrë që të falen dy ditë para zgjedhjeve 150 milion euro gjoba. Nuk ka ndodhur kurrë që në një vit elektoral të arrestohen tre dhe apo të jenë në proces politik tre liderët e partive opozitare. Nuk ka ndodhur ndonjëherë këto. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Ka një rekord historik ky vend. Kjo është hera e parë. Besoj se jemi dakord. Kështu që asnjë prej këtyre nuk pajtohet me një proces zgjedhor. Të drejtë. Nuk pajtohet me parimet ndërkombëtare të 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 zgjedhjeve të lira. Por kjo prap, kjo prap. Dhe këto janë publike. Nuk nuk duhet që asnjë demokrat edhe demokrat të shmang apo të tregojë lodhjen më të vogël, megjithëse lodhja është normale, në ma, në në vlerësimin dhe numërimin e çdo vote. Besoj se përgjigja ishte shteruese. Njohin këto zgjedhje. Urdhëroni? Nëse ndërkombëtarët do të njohin këto zgjedhje, Partia Demokratike dhe ju do të pranoni rezultatin e dalë nga kutitë e votimit? Vetëm ai që është sipër mund të ndalojë Partinë Demokratike pa bërë gjithçka për të mbrojtë votën e shqiptarëve. Ky komb do votojë i lirë. Ju them unë ju. Forcë në botë, forcë në botë nuk do ketë të pengojë shqiptarët të votojnë të lirë. Urdhëroni? Trumpi është një forcë që mbështet fuqishëm zgjedhjet e lira në Amerikë dhe në botë. Pra, pra, pra dhe një herë. Asgjë. E kuptoj, e kuptoj pyetjen, e di unë atë. Ha, jo, jo. Ta harroj, ta harroj kush se mund të se mund të pengojë shqiptarët pa realizue, pa votu edhe ata si kombe tjera të lira. Faleminderit.